Jeta jote private si po shkon? Ke thënë edhe diçka në Big, se mbaj mend shumë mirë. Ke thënë kur ke hyrë, unë jashtë jam i lidhur, po këtu jam single. Dhe duke qenë se zgjohesh në 5 të mëngjesit, e ka probleme dashura jote këtu? E ka që problem, prandaj. Po ajo flet, nuk e zgjon. Ai nuk e zgjon. Zgjohesh pirë se 5. E dashura jote është macja jote, pa prapa. U bëj lunch, nuk do jap asnjë përgjigje konkrete. Jam single sepse thashë jam single sepse jam vetëm aty brenda, mos nuk okay. Pra jo në marrëdhënie dashurore, po thjesht si individ single aty. Nuk isha gati për një lidhje aty brenda, jam një person i vetëm këtu, edhe e theksova që në fillim. Fakti që jam i lidhur ose nuk jam i lidhur jashtë nuk do ndikoj as pak në dorën time, as dua që si quhet dashura jote? Po thonim që se do t'japi emrin e macës e për kështu gjë. Dhe për ta mbyllur, duke qenë se folim vetëm për Big Brother, tani që ke dal, po merresh me diçka, ke ndonjë projekt tëndin? Po, fillova, vazhdoi serialin tim, që quhet Hot Humans of Tirana. Dhe fillojnë ngjyrimet në Mars, në javën e dytë të Marsit, ja dy producentët e mi të dashur që Erval Mamashi dhe Tanuçi që më dënojnë pas daljes nga Bigu. Kemi hotin, kam shumë punë, e kemi shtyer goxha. Kjo është edhe arsye pse u futa ke Bigu, se u shty seriali kaq shumë, kisha hapësirë.